Të dosh më mështi mu, rrëgët qia. O, s'ko. Jo, jo, jo. Qu, bema një sezoke? Qu? Sa të zi. E ba, flajna me bashk, se më ka bëthi Linda. Hajt. Mos e të pështiren në baren. S'flen me mërë një kuri, mos flaj. Hajt. Ty kja ma, kja ko, kësha ka gjithë. Po shkron këta? A, po që në këshin qitë një të të video. Nuk ka nevojë, nuk ka nevojë si të ken. Jo, se shkon. Si të ken. Çiga djalit i pesë. Si të ken. Buce. Çe sa i mirë me se. Po më bëj të mirë. Okej. Ja ka alkool. Unë e ke shampinë si s'ka, po shumë s'u bëj. Çu bëm më. Ka më kështu. Okej. Po shumë. Shumë ne bëzot të fillojmë me rrobë, po do të shumë më. Shumë ne mos falë zot bani. Okej. Tu bëmë ne. Ai ka dhënë çse? Po po bëni çse soki çse pa alkool. Soki zi. Pa alkool çe roft i fundit çete. Kok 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 kok. Kok tani është sigurt me vllahun tamë fol. Ne? S'u kupton. Kush? Ti. Ja po kjo është pak e trullaft, nga mu, që është zanë. Që është në trullaft që të folu në lujë që është në trullaft? Nga me se po za, po, në i doqë. Sko. Dhe gjem, a zemi... Ja... Bima, bima, jo, mirë o njerë.